Po duket si si një fushat, si një fushat si në Shqipëri. Se në Shqipëri kshu jemi mësuar që sulmojmë njëri tjetrin. Shiko, ne veçojmë gjithmonë Shqipërinë, në një moment caktuar duhet të harrojmë këtë sensin e veçimit. Po. Kemi 35 vjet online. Unë në Shqipëri gjej jo ngjarje të ngjashme me ato që ndodhin në Greqi, në Itali, me që këto dy realitete ndjen. Por në gjithë botën, Shqipëria tashmë nuk mund të veçohet dhe thuhet që dikur ka qenë një veçanti shtetërore për arsye të monizmit dhe izolimit. Shqipëria tashmë është në vijë të parë të ngjarjeve dhe ecën paralel me shtetet e saj, pavarësisht se nuk ka marë statusin antarit të shteteve dhe të, e bashkimit evropian. Kështu që bas një debati në të cilin Zoti Mitsotakis u përgjigj në të vërtet ose si duket këtë doni të dëgjonin dëgjusit, pati një përqindje më të lartë se sa këto janë statistikat e deri tanishme, flasim kemi ditë shtunë. Mund të ndryshoj gjithçka ose mund të ngjelet gjithçka ashtu si kushtet është. Zonjërisht ka një veçantë zgjedhje që nuk ka më atë primin, pra një partia që fiton nuk merr plus bonus deputetësh, kështu që besoj që gara do jetë shumë e ashpër. Sigurisht që gara do të jetë e vështirë dhe mira do të ishte të kishim një pushtet në kuptimin e kësaj, njerëzit janë shumë të lodhur. Situata është rënduar, ekonomia e ngarkuar dhe situata ndërkombëtare me ngjarje të papritura që nga momenti në moment të shqetësojnë. Nuk jemi për në këtë moment për të futur në peripeci të thella të zgjedhjeve. Dhe po të shikosh dhe të flasësh me njerëz të thjeshtë kudo në të përditshme, atë të thon. Të dalë një qeveri vetëm mund të heqi. Po fakti tjetër dhe shpreha tjetër pop që thotë, si ti kin këta, si të vin këta, thotë një lojtët. Unë do të jem pritës i politikave shumë të vogla, korrigjuese ose përmirësuese. Këto tregojnë se sa rënje, sa rënje ka reputacioni i politikanëve tan, i politikanëve në përgjithësi, në popull. Unë e bëj të përgjithshme, deshëm të bëheshim qytetarë të globit, kështu do flasim. Le të mbyllim në Shqipëri të flasim për Shqipërinë, le të mbyllim në Greqi të flasim për Greqinë. Deshëm të ishim qytetarë të kombit, të tëra ngjarjet, tale kuala, në gjitha vendet, para votimeve, kanë gjitha të shenjë.